Ky sezon i ri veror ka nisur me problematika të vjetra në Durrës. Edhe këtë vit, bizneset në qytetin që turizmin e ka motor të ekonomisë, po përballen me mungesë të fuqisë punëtore. Bizneset janë përgatitura sepse kanë bërë ato investimet e duhura, kanë pak vështirësi për sa i përket pjesës së fuqisë punëtore, sepse tashmë siç e dimë dhe e përsërisim dhe ripërsërisim, e bërat mërzitshëm kjo pjesë, apo është shqetësimi kryesor që sot bizneset kanë. Fakt është që njerëzit po largohen dhe ka gjithmonë më pak fuqi punëtore të kualifikuar në këtë sektor. Mungesat fillojnë që tek sanitaret e deri tek punonjësit për qendrat spa apo të kuzhinës. Të gjithë sektorët janë të përfshirë, pjesa e pastrimit sidomos, pjesa e kuzhinës, por edhe shërbimi, konkretisht e kamarierët, ka mungesë të madhe të tregut. Kjo i ka detyruar bizneset që edhe këtë sezon të punsojnë të huaj. Vitet e fundit jemi munduar që të bëjmë aplikime nga Nepali ose nga Filipinët për të marrë staf nga jashtë për plotësuar kushtet e shërbimit, edhe pse kemi shumë problematika me plotësimin e të gjitha kushteve të dokumentacionit, ja kemi arritur dhe kemi dy vite që kemi marrë forcë punëtore nga jashtë. Për tur operatorët, kjo do të thotë më shumë kosto dhe më shumë probleme. Punojësit e huaj kanë kosto shtesë, janë kosto biletar, sigurime shoqërore, akomodim, ushqim, pra për çdo punojës huaj ti duhet pagush disa kosto ekstra që janë diku te 1000 euro afërsisht. Problematikat nuk fillojnë vetëm nga pjesa e largimit, sepse e dim që ata vinë për një jetë më të mirë këtu, edhe normalisht synojnë edhe Europën, por problematikë tjetër është edhe në komunikim, vështirësi, sepse ata nuk kanë formimin ndoshta të duhur për të qenë pjesë e shërbimit që ne kërkojmë që të ofrojmë të klientët. Por cila është arsyeja që ky vijon të mbetet shqetësimi kryesor edhe pas kaq vitesh sezone të suksesshme për menaxherët e bizneseve që operojnë në kryeqytetin e turizmit në vend, janë disa. Problematika që ndron këtë të rinjt, që mendojnë që në vendet e tjera do gjejnë shumë shumë kushte se sa Shqipëria. Në qytetin bregdetar, 70% e punonjësve mbulohen nga stafet permanente të subjekteve, ndërsa rreth 30% mbulohet nga tregu i huaj. Gjithsesi, plotësimi i këtyre mungesave bëhet edhe më emergjent, pasi jo zyrtarisht, Durrësi e ka nisur që më 1 maj këtë sezon veror, që pritet të sjellë më shumë se 1 milion turist në qytetin bregdetar.